Përshëndetje artist vegje dhe mis herët emisionin ton Artist Tak Fak. Poku, përshëndetje. Poku. Poku din. Poku, ku je futur din shpejt se na presi fëmit? Nuk jam poku. Nuk jam poku. Ashtu, nuk jam poku. Poku shjeti? Jam fantozmo. Pa të shojnë, pa të shojnë. Përshëndetje, Gjati Piktori. Përshëndetje, Poku. Përshëndetje, Gjati Piktori. Poku, fantazmat që jenë në gjyra? Pa ashtu janë, Gjati Piktori. Me këtë letë përdorun për të fshirë penelat, Poku e mori mbuloqet në trëmbi mua të bëj fantazma. Kështu i kemi fantazmat të tukë, Artist Tak Fak, të veçanta. Me ngjyra, më Xhaxhi Piktori. Ashtu si ajo copa që fshin ti penelat. Po pra, po Tak Fak. E di që më dhe një ide fantastike tani. Çfarë? Me gjithë fëmijët këtu. Unë do kam dhënë një ide fantastike. Po, ti më dhe një ide. Me ato leckën që morë vet ti? Po pra, unë e mora leckën vet sepse dua për të fshir penelat. Ashtu. Por mos më thuaj që ajo leckë ishte një ide fantastike dhe ti ato ide ma morë mua, Xhaxhi Piktori. Të lutem, ma jep leckën. Ma jep, të lutem. Po ku, leckën unë ta jap, po e dua për vete. Kurse idenë që më dhe ti, unë e kam në mendje. Edhe fëmijët mezi presin që dëgjojnë idenë time, atë që më dhe ti. E çfarë ide? Çfarë është? Tashti në këtë moment, unë do pikturoj një pejsazh i cili është shumë i veçantë, mund ta bëni shumë kollaj dhe ju, por e veçanta sepse ai do ketë një fantazm, me që po ku më bëri fantazmën. Me fantazma. Po. Po për çfarë është fantazma? Ajo është sekret. Nuk ta tregoj. Po mirë. Do ta punoj. Po mirë. Me që është sekret, unë po pres. Ashtu. Prit. Atë më fit dashur, unë po filloj me një herë nga puna, po marë mjetet më parë. Për të bërë pejsazhin me fantazmën, do na duhen këto mjete. Kemi një letër të trash në gjyrë lejla do përdorim, letër kalk, një laps, një gjitëse, lapustilin dhe pastelet, këto janë si shkumës, nuk janë pastelet ato që janë me të vajtë. Pra ndaj, e të fillojmë nga puna, do bëjmë një si kodër, me ndoj këtu, dhe të ta bëjmë pastelin e zi, edhe majtë kodrës, do të bëjmë një shtëpi, ja këtu, në të loj forme, edhe shtëpia do jetë pak një formë të çuditshme, unë tjetë në këtë loj mënyre, sepse thamë dhejtë si ishtë pija e fantazmeve. Në gjakon këtu. Do të vendos një dritare. Gjithashtu dhe këtu. Dhe e gjitha kjo do të bëhet e zezë. Sepse do jetë si kondra dritë. Do bëjmë këtu. Nësa me një pastel tjetër që është ngjyrë më të hapur, për shembull ngjyrë rozë, mund të përdorni edhe të kuqe si të çaroni, po unë do të përdorni një ngjyrë rozë që të dallohet. Do bëj sfondin nga pas. Do japim një ndriçim si diçka e veçantë del. Këtu që bëm të gjithë ta shtëpin. Unë do të vazhdoj edhe këtu. Me pjesën e poshme të gjitha këto lëvizje. Në këto, ja kështu, jetë të gjitha këto lloj forme. Do përdorim edhe gishtin. Me gisht do bëjmë hapjen e saj. Siç e kemi këtu. Do përdorim në këtë mënyrë. Nga poshtë. Këtë shkrijet ajo.
Të bëhet në mënyrë uniforme gjitha kjo. Tani që bëra këtë vizatim, do të marrim ngjyrë tjetër, ngjyrë roz, dhe do të bëjmë përfryse të njëjtën gjë që bëmë me të zezën, vetëm që do ta bëjmë nga pjesa e sipërme këtu. Që t'i japim si dritë. Ky është sekreti. Bëhet kjo këtu. Dhe me gisht do hapim me këtë, po nga lart. E kështu. Që të duket sikur është një lloj drite që vjen nga pas. Po kështu vazhdojmë edhe nga krau tjetër. Njëtë si përfaqe këtu. Dhe me gjithë vazhdojmë. Tani që bëm këtë lloj vizatimi, këtu do të vendosim edhe një pemë. Një pemë e çuditshme, do të zezë pema, forma pemës. Do të ketë dredha shumë. Do një pemë pa gjethe, gjethat. Që t'i japim pak mister gjithë peisazhit. Tani që përfundova me pastelin e zi, edhe me atë roz, erdhi ora për të bërë fantazmën. Fantazmën do ta bëjmë me letrën kalk. Prandaj, hapim pak vendin. Do vendosim letrën kalk këtu. Dhe do të bëjmë vizatimin me laps. Unë do bëj një formë të tillë. Ja me krahët i dalin asaj këtu. Me lapu stil, do të vizatoj sytë. Do të bëjmë thjeshtë. Dy pikat të zeza, edhe gojën, e cila po na busjesh. Do të apresim dhe do të angjisim sipër. Këtu. Prerjen e saj do të bëjmë vetëm me dorë. Një forma shumë interesante. Ja dhe fundin, po thuj se përfunduam fantazmën dhe e kemi gati. Dhe tani që e preva, e kam gati fantazmën, me një gjitëse do bëjmë pak nga pas, këtu, të lyhem, edhe do të angjisim, si për, ja, të vendosim këtu, në këtë pozicion që po fluturon. Ta lyhem pak kështu. Edhe e kemi gati. Kjo ishte peisazhi me fantazmën. E pa që e thjesht ishte, duke përdorur pastelet që janë si karbon,
do si shkumës, me dy ngjyra vetëm edhe me letër kalk. Kjo ishte e gjitha. Poku, si duket? Më përpara të të piktori, po? Unë duhet të më thuash se çfarë është letra kalk. Letra kalk, Poku, është po? Ajo lloj letre që përdorim ne që është gjysmë e tetë dukshme, të cilën e përdorin dhe arkitektët, duke bërë ato skemat e tyre, po gjithashtu edhe në pikturë, po? Sepse unë e përdora edhe erën tjetër që ofse mban mend, kur bëra atë portretin tim, mban mend që mora unë dhe bëra si karikaturë, sepse është gjysmë e tetë dukshme edhe mund të bëjmë çfarë duam. Kjo është letra. Po tani më thuaj, si të duk pejsazhi që bëra unë? Ba, shumë e frikshme. Ashtu, ha? Po. Shumë e frikshme? Po. Po mi të pëlqeu? Po për të pëlqyer, më pëlqeu. Shumë mirë. Bëheshe shumë thjesht, tak fak të tipitori. Kështu i bëjmë në emisionin ton, i bëjmë të gjitha tak fak. Por, unë duhet më thuash, pse s'ke frika fantazma ti? Çfarë thot Gjagji? Pse më Gjagji duhet të kem frikë nga një diçka që nuk ekziston vërtet? Bravo. Kjo është një gjë që dihet. Po pra, bravo Poku. Poku, unë mendoj tani të vazhdojmë me diçka tjetër. Që të argëtohemi edhe më shumë. Si thua? Sa më pëlqen, sa më pëlqen të argëtohem. Çfarë është po, tjetër Gjagji? Ajo piktura tjetër, unë do bëj një pikturë moderne fit të dashur, e cila do jetë shumë e veçantë sot për arsye sepse ne do të përdorim nga ato shishet e detergjentëve që përdorte mami në shtëpi me spërkatje. Si? Po, me spërkatje. Do bëjmë një pikturë me spërkatje. Me spërkata? Jo me spërkata. Me spërkatje. Nga ato shishet që lajnë edhe xhamat? Me Po, nga ato. Atëherë mos vonojmë, unë po marr bindet e punës edhe po filloj më një herë. Për të bërë të pikturën moderne, e cila do jetë vetëm me spërkatje, do të përdorim këto mjete. Një letër të bardhë, bojrat, do marrim pak ujë, edhe këto shishet që janë, keni parasysh, që janë për spërkatje. Gjithashtu mund të përdorni edhe shishen e ujit, po t'i japni një brim sipër, do t'a provoj edhe unë këtë. Gjithashtu edhe ato që janë detergjentet, ilaçet kur përfundojnë mund t'i përdorni të hidhni bojra brenda me ujë edhe spërkat me ato të krijon forma të çuditshme. Atëherë le të fillojmë nga puna, do përgatisim së pari bojën, do vendosim këtu. Ti përgatisim mirë. Ktu hodha pak bojë, do hedhim edhe ujë. Do të vendosim me këtë sipër. Ta mbyllim mirë. Edhe do e tundi që të shkrihet boja mirë brënda. Po kështu përgatisim edhe tjetërën, të hedhim pak ujë. Ngjyrën portokalli, këtu është një ngjyrë blu. Edhe tek shisha tjetër që thash, po dha një ngjyrë tjetër. Edhe këtë shishe të ujit edhe më pak ujë brenda. Dhe siç u thash, duke hapur një brim sipër tapës. Edhe këtë do ta përzijem mirë. Jashtë. Tani, do marrim këto të dyja. Ne do fillojmë spërkatjen sipër letrës. Por, më parë le të vendosim një letër të bardhë më të madhe. Që mos bëjmë edhe pis vendin. Ta keni parasysh që mos bëni pis edhe ju në shtëpi, mund të hapni këtu letra të holla. Vendosni letra këtu dhe filloni spërkatjen. Dhevim sipër edhe ngjyrën tjetër. Ja, këto lloj mënyre. Gjithashtu mund të përdorni edhe shishin që thash, një që kemi hapur disa brima në këto lloj mënyre. Vazhdojmë hedhim. Ja. Mund krijojmë forma të çuditshme edhe me blon. E kështu.
dhe këtë të rinë të thad. Kjo është, ngjyrat përdorni çfarë do lloj ngjyrash dëshironi. Të kuqe, të verdhë, jeshile, blu. Edhe filloni spërkatjen me shishet e detergjenteve që keni në shtëpi. Pasi keni përfunduar. Mirë, Poku, si duket? Fantastike, xhaxhi. Fantastike. Kjo është gjëja më zbavitse që kam parë ndonjëherë. Ashtu. Po. Bravo, Poku. Edhe mua m'pëlqen. Por ju the fëmijë të dashur që edhe ju mundi provoni në shtëpitë tuaja duke marrë spruzot pasi të ketë përfunduar, jo me lëngun dhe ta derdhni, pasi të përfunduar mami punën, ta merrni ju ta mbushni me lloj-lloj ngjyrash e mund të përdorni edhe të tjera, si kjo që kam bërë unë këtu për shembull, mund të përdorni edhe letër tjetër dhe ngjyra të tjera sipas dëshirës tuaj. Apo jo Poku? Pa sigurisht, ta gjatë piktori. Urdo Poku. Unë po kënaqem aq shumë këtu, po? Sa më vjen keq, se e di që një ditë do të largohem. Largohesh? Po. Po pse? Ku do ikësh? Nuk do ikë, po, po do bëjmë pushime ndoshta. A, po mirë. Ku do ikë? Ti do ikësh në pyll pastaj? Unë në pyll atje të shtëpia ime, ku banoj unë. Po mirë. Me shokët e mi, me mamin, mirë. Me babin. Poku, Poku, dakord. Atëre, me që ti do shkosh për pushime, do më dërgosh një kartolin? Sigurisht, unë do t'a bëj vit nga ato kartolinat që kemi mësuar ne. Nga ato kartolinat, po sot unë do të mësoj një kartolin shumë të veçantë. Të re. Qfa, si qfa, ma të rego shpejt, shpejt, shpejt. Pas tjetër Poku, unë po marrë mjetë e punës dhe të fillojmë të mësojmë se si të bëjmë një kartolin. Po kështu mund t'a bëni dhe ju, edhe ma dërgoni dhe mua në emision. Gjaji, po unë e di si bëhet kartolina, më si bëhet Poku? Po e di si bëhet, e si kemi bërë dhe një herë tjetër. Po kemi bërë, por sot do bëjmë diçka tjetër shumë të veçantë. Jo si ato që kemi bërë herë tjetër. Unë po filloj me një herë. Për të bërë kartolinën, na duhen këto mjete. Lapustilët, ngjitësja, një lapustil i zi, gërshërë, një letër me ngjyrë, e verdhe, e kuqe, çfarë do lloj ngjyre. Unë mora një të verdhë dhe një letër A4, cilën unë ndava në mes. E bardhë. Fillimisht, letrën e verdhë do ta palosim në mes. Që të jetë si kartolin. Ne kemi palosur këtu. E hapim dhe në mes të saj, duke pasur qendrën këtu, do të bëjmë një vizatim. Duhet të qenë simetrik. Unë do të filloj që nga lart. Mund të jetë një vizatim i tillë. Jo mund me ndoni se qëfar është. Mi duke ndosha si pik loti. Po nuk është i tilë. Sepse, kjo është një klonë. Bëjmë këtu. Do të bëjmë hundën. Këtu. Këtu do jetë pjesa e gojë, se e që aji e lyën me bojë. Keni parë sy që keni parë. Dhe këtu do të vendoset e disa, kështu si, ornamente zbukurimi që ka aji. Edhe veshët këtu. Edhe do i nxjerrim edhe flokët që mund t'i bëjmë si kaçorela që ka ai. Ja kështu. Edhe nga krau tjetër. Në këto dhe mënyre. Ndërsa sytë, si që thash, do t'i bëjmë me letrën e bardhë. Por, do të marrë një ngjyrën e kuqe, sepse duhet të ngjyros hundën. Edhe pjesën e gojës. Tani, me lapusilin e zi, në bëjmë edhe këtu në mes vizën e gojës. Ja kështu. Dhe dhe vizatoj edhe sytë. Në dy sy. Do dhe formën të thjeshtë. Presim këtë shërë. Edhe shqytë që i kemi prerë, do të ngjisim të dyja këtu lartë. Prandaj, një ngjitëse, lëjmë nga pas. Edhe vëndin atë, edhe vendosim. Një sy këtu. Edhe tjetërin. Po kështu. Po kështu.
por s'kemi përfunduar akoma, sepse me këtë letrën që kemi këtu të bardhën, do ta marrim edhe do ta palosim në këtë lloj mënyre. Si fizarmonik. Besoj ju e keni mësuar si bëhet fizarmonika, duke palosur kështu. Edhe këtu, ka kado tjetër. Dhe palosim të gjithë. Tani që e palosim të gjithë e bëm si fizarmonik, gjithë letrën. Unë këtë do të marrë edhe do të angjisë këtu, në pjesën e poshme, sepse dua që kjo të jetë si ajo që mban klouni këtu përpara. Prandaj e bëm si fizarmonik, e gjitha kjo do hapet kështu. Prandaj, me ngjitse, do ta luajm pjesën e sipër me këtu. Letrën, ja kështu. Do ta ngjis këtu ku është mesi, keni parasysh, këtu do jetë ngjitja. Do të luajt edhe pjesa e sipërme, mirë edhe kjo. Edhe këtu. Pak, si që kemi këtu, e mbyllim zarfin, e kështu. Dhe kartolina është gati. Do të hapim, edhe dhe duket. Ja. Kjo është që kemi këtu. Kjo është kartolina. E patë një dashu se thjesht ishte? Ka që kollaj. Duke palosur letrën, duke bërë një vizatim aty sipër, të thjesht, çfarë dëshironi ju, edhe ngjisim me këtë. Po kështu, mund të bëni edhe balerina që kam bërë unë. Në këtë lloj mënyre. Unë duhet t'i tregoj edhe diçka shumë të thjesht akoma. Mund bëni një lloj të tillë, për shembull, duke pasur të letrën katrore, e palosim në mes, se mund të jetë edhe kjo një lloj kartoline urimi. Këtë ndoshta e kemi mësuar edhe në kopësh ose në shkollë, duke palosur në formë e trekëndshit, edhe me një vizore do ta ndajmë në mes. Siç u kam mësuar edhe unë herë tjetër, që mund të prisni edhe me vizore, kështu. Palosim pjesën të, një këtu, edhe një tjetër nga këto tjetër. Kemi palosur këtu. Me lapustil, do të bëjmë hundën. Shikoni këtu. Gojen. Shikoni sa e thjesht është. Dhe bëjmë disa pika këtu. Dhe gjithashtu, edhe këtu, edhe këtu. Dhe bëjmë pak. Dhe këtu është jua. Dhe këtu, dhe bëjmë dy sytë. Edhe në doli një figurë qeni. Po këshu, tuk është veshë, mund të shkrua një përshambu, si po shkrua e unë, nga emisioni, artist, tak, fak. Jemi këtu, marim edhe një ngjyrë kafe, që ta bëjmë qenin me pulla. Bëjmë një pullë këtu, një më të vogël, një tjetër mund të jetë gjysmë arku, sepse gjithmonë pullat e qenëve nuk janë njësoj. Tek të gjithë kafshët po kështu. Ja dhe një tjetër këtu. Ja, kështu. Këtu. Edhe pak gjion me të kuqe. E shikoni? E kemi gati. Një qenë për letrën, i cili, po t'i hapim edhe veshët këtu, ka një urim, që në cili më t'a shkurën edhe ju. Kjo është, ka që thjesht e ka që burë. Po kështë mund të vazhdojnë edhe ju, bëni kartolinë të ndryshme. Po ku si të duken,
Gjaxhi Piktori. Urdhro. Unë do ta dërgoj ti Gjaxhi Takfaku me shumë dashuri nga Poku. Faleminderit shumë Poku. Un po kshu presi nga gjithë fëmijët na dërgojnë kartolindat. Po. Si këto? Po Gjaxhi, do të na dërgojnë patjetër. Ashtu. Ashtu. Poku, un dua tani të më thuash se çfarë mësove ti sot. Gjaxhi Piktori, unë sot kam mësuar shumë gjëra interesante. Për shembull, si të bëj një peisazh të frikshëm me fantazma. Bravo. Letër kalk. Bravo, shumë mirë. Një. E dytë. Dy. Si të bëj një piktur me spërkatje, me ato shishet me shprucë, ha? Po pra. Mire thash Gjaxhi? Shumë mirë, the. Bravo. Edhe një tjetër, si të bëjmë një kartolin shumë të bukur, që është originale. Matei, bravo. Tak, fak. shumë mirë e the Poku, por unë dua tani të më thuash se si e bëron atë peizazh dhe frikshëm me fantazëm. E më thuaj. Atëre peizazhin e frikshëm me bom, prit pak Gjaxhi Piktori. Tak, fak. Ktheu pak. Bravo Poku, shumë mirë. Tani duhet më thuash se si e realizova unë pikturën moderne atë me spruco. Pikturën moderne me spruco e bën. Një minutë Gjaxhi. Tak fak. Ktheu pak. Bravo Poku. Tani do më thuash edhe punën e tretë që bëra. Si e realizova unë kartolinën? Kartolinën e realizuam. Po. Një minutë Gjaxhi. Ja po pres. Tak fak. Ktheu pak. Bravo Poku, shumë mirë. Jam shumë i kënaqur sepse Poku ishte shumë i vëmendshëm. Po kështu edhe ju fëmijë dhe tani mendoj se erdhi ora e rubrikës tonë artisti vogël tak fak. Isha kam qef, me zi e pres, me zi e pres. Atëherë fillojmë me rubrikën artisti vogël tak fak dhe e fillojmë me Aida Bilbilin nga Delvina, e cila ka dërguar një punë që është shumë e bukur. Kjo që peisazh që ka bërë ajo me këto pemët, kaq i thjeshtë edhe kaq i bukur. Ka përdorur ngjyra shumë të bukura. Bravo Aida. Është shumë i bukur. Ta vendosim edhe këtë. E vazhdojmë. Një punë tjetër, në cilën ka dërguar Gjilda Hamiti, edhe Gjilda është nga Delvina. Shiko sa bukur, ka bërë ndoshta dhomën e saj me bibliotekën, çka po bëu? Bibliotekën e vet me siguri. Po pra. E ka shumë shumë të bukur. Por, Poku, kemi edhe punime të tjera. Këtë e ka dërguar Brisilda Meka, e cila është ka Durrësi. Edhe banon në plazh, te Kiliria. Shikon sa bukur e ka bërë kalin? Shumë bukur e ka bërë. Ka shumë bukur. Unë i uroj suksese. Edhe unë, të uroj sukses. Bravo, Poku. E shikon, Poku, kemi një mozaik shumë bukur, cilin e ka dërguar Kesi nga Burelli, i cili është 12 vjeç. E shikon, Poku? Shumë e bukur, Gjaxhi. Shumë i bukur. Mua më pëlqen shumë kjo mozaiku. Ti ka krijuar. Tani, Poku, vazhdojmë me tjeta. Danail Deden, i cili është 7 vjeç dhe është nga Elbasani. Gjaxhi Piktori. Urdhro, Poku. Nga që kanë dërguar shumë, ti po ju tregon nga një, apo po, jo? Po, unë do tregoj nga një, sepse kanë dërguar shumë punime fëmijët, edhe zgjodha nga punët më të mira që ata kanë bërë. Po. E shikon pikturën moderne me radhë që kemi bërë ne? E shikon Poku? Sa ngjyra të bukura ka përdorë? Shumë bukur. Bravo Danail. Bravo. Vazhdojmë me një fëmijë tjetër, i cili është Jason Solaku nga Lushnja, i cili ka dërguar këto që ka bërë oktapodin. Shumë bukur. Sa bukur e ka bërë? Shumë bukur e pastapor. Gjithashtu ka bërë edhe këtë figurën këto. Me kutijat. Edhe bravo, me këtë teatrën. Bravo. Shumë bukur.
Ti urojm suksese. Gjithashtu ka dhe piktura dhe gjëra tjera që kam zgatuar fëmijët, janë nga të gjitha llojet. Tani, këtu kemi një punim, e cila ka bërë turtën. Poku shikon sa bukur ka bërë, ka përdorur këto plastelinën këtu. Ka bërë kolazh me letra, Lira Mika. Bukur, e ka dërguar. Ka punuar. Po, është nga Tirana. Bravo. Është edhe nga grupi parashkollor i shkollës nga 4 dëshmorët. Shumë bukur. Janë disa punime që kanë dërguar të gjithë fëmijët që kemi këtu. Shikon po ku kemi edhe këtë. Angjelo e ka bërë këtë. Kërpurdhën. Prit. Po, kemi shumë punime. Si kjo tjetër, sa lule bukur është bërë. Janë nga fëmijë të ndryshëm. Shikon sa bukur ka bërë Angjela. Shumë e bukur. Janë shumë punime të bukura. Janë fëmijë shumë të talentuar. Janë shumë të talentuar po ku. Këtu kam një punim që sa i bukur është. I Francesca Rama. Si qyllim. Po, e qyllim. Tapet. Ishtë një motiv i tillë, i cili është shumë i bukur. Po, kështu dhe motra ndosha duhet jetë, Angelina Rama, e cila duhet jetë pak më e vogël dhe ka bërë të pejzajin e elefantin. Që sa bukur e ka. Edhe ca njyrat bukur ka përdorur. Unë po vazhdoj po këtë me një fëmijë tjetër se kam edhe një lloj kolazhi tjetër këtu, cilin e ka bërë Marsida Karamuça, e cila është nga Librazhdi. Ajo ka bërë një kolazh të tillë. Pasi ka prerë shirita të gjithë letrat, edhe ka kaluar në mes. E ka bërë si thurje. Po. E shikon, edhe s'ka pas janë thurjet, si përdoret edhe tek qylymat. Është një teknikë shumë e veçantë kjo. Edhe është një vajzë shumë e talentuar. Duke parë dhe punimet e saj të tjera që ka dërguar. Këto punimit i kemi nga Memalia, nga Eneida Koka. Dhe mu më pëlqeu akuarel që ka përdorur ajo këtu. Ka bërë një akuarel shumë të bukur. Sa njërat bukur ka përdorur? Sa e bukur qenë ka. Është shumë e bukur. Shumë e bukur. Edhe është i vajzë edhe ajo është shumë e talentuar. Tani do të vazhdojmë me Erolit Kosovën nga Saranda. Në ka dërguar poku këto palatet. Ne, sa të bukur. Ja. Sa njërat bukur ka përdorur. Gjyra. Edhe me detin për para. Por, kemi edhe këtë kartolinën këtu, e cila është shumë e veçantë. E shikon po ku si e hapet? Sa bukur. Shtu dhe këtu. Për shkruar një urim, është një kartolinë shumë veçantë. Biles, unë këtë doja të bëja dhe unë në një mision të ardhshëm, të tregoj se si ta bëjnë edhe fëmijët. Bravo, Erol. Shumë bravo. Këtu kemi disa punime, ka dërguar Ulpiana Mane, Ulpiana Kane, e cila është nga Drithasi i Korçës. Edhe ka bërë një peisazh me kodrat, me fushet, me diellin, që ka përdorur të ngjyrat me bora lapsi, edhe është gjëra shumë të buta ngjyrat. Ka përdorur disa ngjyra shumë të bukura. Mua më pëlqen jashtë masë këto lloj ngjyrash. Do të vazhdojmë me Andrea Dalipin. E shikon po ku ka bërë dhe i malet. Malet. Edhe livadhet. Sa qefi kanë ato malet, të gjithë fëmijët. Edhe Andrea ka shumë qef këto, prandaj na i dërgoi dhe ai. Bashkë e disa punime të tjera. Po gjithashtu kemi e disa punime këtu, cilët në ka dërguar edhe Jan Leshi nga Durrësi dhe duhet të veçoj peisazhin nga Durrësi që ka bërë me balonat. Shikon po ku sa ngjyra të bukura ka përdorur. Po, gjaji, shikoj. Gjithashtu ka përdorur edhe teknikat atë me vinovil me bojë që përdora unë për të bërë këtë mollën. Molla. Ja. E shikoni këtu. Sa bukur është. Unë do ta ngjiza atë këtu. Siç kam gjetur këto, që kam bërë unë me peshit, do ta ngjiza mollën unë këtu, ta vendos. Ne do ta lej aty. Dhe janë falënderit. Janë punime shumë të bukura. Do të vazhdojmë me një fëmijë tjetër, nga Ceriku, me Ilia Pashon, i cili ka dërguar dhe herë tjetër. Dhe do doja të tregoja këtë punimin. Po ku? E shikoj. Është ajo me dekët e pemës që bie në lumë. Pa shumë bukur. Shikon sa bukur e ka bërë. Bravo Ilia, se Ilia bravo, është bravo. Shikues i rregullt të emisionit tonë, se na ka dërguar gjithmonë punime. Tani kemi nga Tepelena Armira Zhupën. Ermira ka bërë këtë punën me gishta. E sa bukur. Çfarë është ajo? Po, është ajo që bëmë ne. Pikturën që bëra unë me gishta që bëra pallojin, mban mend? Po.
Po ashtu dhe Ermira ka bërë këtë pallojnë tu dhe ka përdorur të teknikë me gishta. Që është shumë e veçantë edhe shumë e bukur edhe unë i uroj suksese. Po, a ti? Tashti kemi Albana Ibishi nga Tetova, e cilë është 6 vjeç. Përshëndesim Tetova! Poku, shiko sa bukur ka bërë këtë klonë. Përshëndet Poku! Poku i përshëndet të gjithë fëmijët, sepse i do shumë. Apo jo, Poku? Ka bërë klonë. Po, pra ka bërë klonë. Poku, e gjithë fëmijët në zarfet e tyre kanë nga një letër, shumica. Na kanë dërguar e të gjithë thojnë të fala Pokut, ose Pokut kam xhan, ose Pokut të fuq fort, puq. Edhe unë të gjithë fëmijët. Puq të gjithë kalamajt, i kam xhan shumë. Albana, të uroj suksese edhe po kështu vazhdo. Vazhdo të punosh si jenë rrugë të mbarë. Tani të vazhdoj me Ela Memën nga Tepelena, e cila ka bërë një kartolin që është shumë e veçantë. Përse kjo më kujton pak. Prit. E shikoj poku. Ta shikoj. Wow, sa bukur. Është shumë e bukur. Shumë e bukur. Sepse ajo na dërgon urime. Mua. Për. Na poku. E sa bukur e ka bërë dadi. Emisionin Artist Tak Fak nga Ela. E sa qef, faleminderit. E shikoj poku sa e bukur është. Ela, faleminderit shumë. Shumë e bukur. Është shumë e bukur. Do të vazhdoj me Juna Zenelin, e cila edhe kjo është nga Tepelena. Juna, pas ka bërë hartën, poku ka bërë ata hartën, që thamë ne si hartë piratëve, që sa bukur e ka bërë. Sa bukur. Shumë bukur e ka bërë. Bravo, Juna. Dhe kam e ditë qka tani, që është pak e veçantë kjo lloj teknike, që është bërë nga një tjetër fëmijë, nga Albina Ibishi, nga Tetova. Prap nga Tetova? Prap nga Tetova, poku, po shiko sa bukur e ka bërë, sepse ka bërë të gjithën e ka bërë me kunja shkrepse. Janë të gjitha shkrepse cilët janë gjitur. Me të farë i kanë gjitur, dadi? I kanë gjitur me vidovil. Ka bërë vizatimin në një letër. I sa bukur. Po si, ka bërë vizatimin në një letër, dhe pasaj ka filluar të ngjitë si kuj dhe shkrepses. E shikon sa bukur është? Da gji. E ka që veçan. Po ndizën ato? Po ti vë shkrepse në aty, ku se disa bukur ndizën? Po jo, poku, jo, tani nuk do me, sepse, po kështu në që ose mban mënd, në misionët e para, na kanë dërguar një vajzë nga Athina, e mban mënd këtë varkën që ka bërë me shkopa e kemi këtu në? Prit. E shikon? Ja. Po. Unë e mbaj mënd se ishe shumë e veçan dhe ka bërë me shkopa. Këtë, anijen. Ti sa bukur është. Te ka pas bërë Marilena. Kujtohet? Po. Unë e kam këtu e ruaj. Po kështu, edhe këtë të Albinës, unë do të vendos edhe atë këtu në raftin tonë. Ti ti kemi kujtim. Po gjithashtu do të bëjmë dhe një ekspozit. E thamë, në shtator kemi ekspozit të vendosim gjithë punimet e fëmijëve. Tani po vazhdojmë një dërgues tjetër, Fotiona Qenga, e cila është nga Peshkopia. Mua më pëlqeu nga punimet këtë që ka bërë me lule. Isa bukur qenë ka të rënda fila. Po ku, është shumë e bukur. Shumë e bukur. Po e di që fa njërë është ka përdor? Po ku nuk e di. Sepse ka përdor vetëm siro kalem. Një siro kalem të kuq edhe një blu. Me këto dy njëra ka bërë pikturën. E cila më pëlqenë mua jash masa. Pëlqenë shumë. Dhe tani kemi edhe një fëmi tjetër. Resi Prosi, i cili ka bërë sirenën me delfinin. Po ku shiko sa bukur është? E shikoj. E shikon? Shumë e bukur. Është një fëmijë i vogël, edhe mua pëlqen shumë kjo lloj pikture. Edhe mua më pëlqen shumë. E ka bërë me bërë lapsi. Shumë bukur. Bravo Resi, të uroj suksese, si e shikoni ka bërë dhe të tjera, po ne nuk arrim dot, sepse kemi kaj shumë fëmijë, na dërgojnë punimet e duam të tregojmë që të gjitha. Ndërsa këtu kam disa punime, cilat ne kanë ardhur nga Berati, dhe ne ka dërguar poku Kristina Kumati, e cila është 12 vjeç, edhe i vllai Vasian Kumati 6 vjeç. Këto janë punimet e Kristinës, të cilat e ka bërë me pastel. Sa bukur! Ura! Edhe është një punim shumë i bukur. Është ura jo, xhaxhi? Kjo është ura e Beratit. Ura e Beratit! Po, ke qenë Berati? Jo, xhaxhi, po unë nuk kam shkuar gjithandej. As ke shkuar në Berat, as njerë, qofshe kalan e Beratit, urën e Beratit, sa shumë bukur. Unë jetoj në aty. Aty e shumë bukur.
Unë do dojtë të tregoja punimit i ka bërë Kristina, sepse më pëlqyen shumë. Një shkjoj që ka bërë Kristina e pastel, gjithashtu është edhe kjo natyra e qetë që ka bërë Kristina. Që është shumë e bukur. Sa bukur gjagji! Unë Kristinës i uroj suksese, sepse gjagji. Do bëjt një piktore arshme. Se 12 vjetë që kënë ka jo? Po. Mamo, duken shumë të bukra. Po, janë shumë bukra, po. Bravo, ej, bravo! Po ku? Të kam gjanë shumë! Unë do të uroj dhe Vasjanit, i cilës 6 vjetë, për këto punime që ka bërë. Mua pëlqen shumë edhe ngjyra që ka përdorë Vasjani. Shumë bukur dha i dadi. Është shumë bukur. Janë të dy talente Poku, edhe unë u uroj suksese. U uroj suksese Poku të gjithë fëmijëve. Edhe mendoj tani ta mbyll me rubrikën artisti i vogël tak fak. Po dadi. Ej. Mirë Poku. Ej. Karla Maja. Është shumë e thjeshtë je pjesë e kësaj rubrike. Po, edhe e konkursit ton. Po. Ndoshta edhe fitues, apo jo, Gjagji? Pa tjetër. Për këta mjafton të dërgosh punët e tua në adresën postale të emisionit, ose të dërgosh në çdo dyqan Trink, në Shqipëri, në Kosovë dhe Maqedoni. Bravo, Poku, pa. Shumë mirë. Atëherë, fitë të dashur, ju presim. Poku, erdhi ora për thënë mirupafshim të gjithë fëmijëve. Papaqim! Dhe mos harroni, artist tak fak bësh vetëm na trink trink. Mirupafshim fëmijë, mirupafshim.